Në një saltë të imbushur me familjarë është zhvilluar para ditën e së njëjtë shorteu më i madh publik për shpërndarjen e apartamenteve të rinj në lagjen e re në spital. 996 njësi banimi për familjet e dëmtuara nga tërmeti i më shumë se 4 viteve më parë. Qindra familje që ndruan në pritje për të bërë pjesë e shorteut, i cili u zhvillua në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu. Duke e cilësuar si dinamik të gjithë procesin, nën kryetari i bashkisë së Durrësit, Gentian Kalmi, tha ndër të tjera se rindërtimi po shkon drejt përfundimit, pa mundur të përcaktojë një afat konkret për finalizimin e procesit, i cili nisi më një herë pas tërmetit të fund nëntorit 2019. Janë 996 apartamente të reja në zonën e re për zhvillim, të cilët janë të destinuar për të gjithë personat që kanë humbur shtëpinë në tërmet. Jemi në procedurat në zhvillim e procedurat prokurimit për pallatet e mbetura të financuara nga Bashkia e Durrës dhe jemi në fazën e hartimit projekteve për pallatet e mbetura. Ndërkohë që nuk kanë munguar ankesat nga familjarët që nisin prej përjashtimit nga ky proces deri tek zvarritja, mosmarrja e bonusit të qiras apo edhe mungesa e cilësisë së ndërtimeve të apartamenteve të reja. Shumë i gëzuar, shumë i lumtur. Sa përfituat? 2+1. Po kati ju qelloj aty ku? Jo, nuk kam qelloj aty ku e dëshirosha, pa ishte fati tani. Tani morëm shpirt, po i morëm në internim, atje në, si i thonë këto në Porto Romane. Për ju është internim? Internim i sakt. Jo për mund, po për gjithë të që i shëftu është internim. Ne kemi pas mes Durrësit, jo, mes Krecës edhe në Porto Romane. Por e fundit është kjo që 2 vjet pa borxhin, 2 vjet pa asilën 2 nga shteti. Vetja mi s'mu ngruen, po e kam pocë me kancetë të buru me tre ere, i më ditu me hysë, s'bon, o me flitë jashtë, me shkuati. Kjo në rruga, e në kjo zidhje, kjo që mledhje, zidhja, kjo të mledhje, kap që atë kapë, shikë thotë edhe jamë, mledhje e zidhje nuk, zidhje është kur ti rindërtoj pa t'i ku ishte. Numri i lartë i familjeve përfituese ka bërë që shorteu publik mos të mbyllet brënda ditës, por do të vazhdoj edhe në dy datat e tjera të përcaktuara nga Bashkia e Durrësit.